Shqipëria në top 10 shtetet me çmimin më të lartë të naftës në botë. Shqipëria është vendi i parë në rajon dhe i pestë në Europë dhe i shtati në botë për çmimin më të lartë të naftës. Në pikat e karburanteve, 1 litër naftë kushton mesatarisht 170 lekë, me kursin aktual të këmbimit $2.09. Në Ballkanin Perëndimor, në vendin e dytë renditet Serbia me 1 litër naftë që shitet për rreth $1.92 në pikat e karburanteve, krahasuar me Bosnjë-Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut apo Kosovën. Lënda djegëse në Shqipëri kushton gati 2 fish më shumë. Krahasuar me Kosovën, Maqedoninë apo Malinezi ka shumë diferencë. Jemi shumë të shtrenjtë. Në Europë, çmim më të shtrenjtë të naftës ka Zvicra, Liechtensteini, Danimarka dhe Islanda. Shqipëria renditur e pesta, ndërkohë lë pas shtete si Irlanda apo Monaco e njerëzve më të pasur të botës. Në botë është Hong Kongu, shteti me çmimin më të lartë për 1 litër naftë, mbi $3.56. Çdo litër naftë që shitet në pikat e karburanteve është e përbërë nga çmimi me cilin lënda djegëse blihet nga bursa dhe taksat e tarifat që aplikohen nga qeveria. Çdo litër naftë që shitet në pikat e karburanteve është e përbërë nga çmimi me cilin lënda djegëse blihet në bursa dhe taksat dhe tarifat që aplikohen nga qeveria. Në bursë, çmimi i naftës pa përpunuar ka rënë në $689 për ton, nga 750 që ishte një muaj më parë. Po ashtu dollari vijon të zhvlerësohet. Çmimet e karburanteve rrjedhimisht do të duhet ishin më të lira. Shqipëria importoi vitin e kaluar më shumë karburant se kur. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se në harkun e muajve janar-nëntor u blen nga jashtë mbi 671.000 ton karburant.